Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i ka kërkuar kryeministrit Albin Kurti që të dalë dhe të tregojë se pse ka kërkuar partneritet me terroristin serb Milan Radojčić, por edhe për çështje të tjera. Këto komente Haradinaj i ka bërë përmes një postimi në Facebook, pas publikimit të bisedës mes shefes së grupit parlamentar, televizijës Vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, me kryekriminalin Milan Radojčić. Po të bjen maska Albin, dil dhe trego përse kërkove partneritet me Radojčićin, kur e ke ditur se ai ka qenë ndjekur nga organet e rendit dhe i arratisur nga Kosova prej nëntorit 2018, si dhe në listën e zezë të Amerikës prej dhjetorit të vitit 2021, ka pyetur Haradinaj. Përveç kësaj, kreu e AK-s kërkoi Kurtit sqarime edhe për një çështje tjetër, e ngritur kohë më parë në opinionin publik, po ashtu ende nuk e përgjigjur në një pyetje shumë të vjetër. Përse vite pas lirimit tënd nga burgu, më 17 janar 2004, në Dolç të Klinës, u gjete imbuluar me batanie në makinë me agentët serb Golub dhe Boban Dončić, ka shkruar Haradinaj. Përgjigju Albin vazhdon ish kryeministri, teksa dhe vlerësoj se Kurti nuk mund të gënjej më, por as të fshihet pas patriotizmit, që si pas Haradinajt, asnjëherë nuk e ka patur. Nga ana tjetër, kryeministri Kurti e ka cilësuar si të montuar bisedë dhe në Kusari Lilës me terroristin Radojčić, edhe pse theksoi para gazetarve se nuk e ka dëgjuar audio incizimin, ku ndodhet e pastër biseda Kusari Lila dhe Radojčić. Qytetarët e Kosovës e din se kush ka bashkëpunuar me Radojčićin dhe se kanë shumë të qartë përse Radojčić ka ikur nga Kosova, deklaroi Dje Kurti. Kur është pyetur për ndonjë mas eventuale ndaj Kusari Lilës, pas bisedës së kësaj të fundit me një terrorist, Kurti ka potencuar se kryedeputet Qytetja e Lëvizjes Vetëvendosje nuk është antare partisë që ai drejton. Po përpiqeni të dramatizoni me çdo kusht. Unë jam kryetari i Vetëvendosjes dhe Kusari Lila nuk është antare. Edhe po të ishte antare për këto gjëra ka komisione. Vetëvendosja nuk e ka kryetarin diktator që të marrë vendime siç do të kishte dëshiruar dikush, potencoi Albin Kurti.